Hej, përshëndetje miq, ju falenderoj që keni hyrë në këtë video. Ashtu siç ju kam premtuar që çdo të martë, të enjtë dhe të shtunë, unë do të postoj video në kanalin tim në YouTube, o dita du me Mandro, të gjitha live-et që bëj në TikTok. Edhe sot do t'ju përgjigjem të gjithave pyetjeve që ju do më dërgoni dhe padyshim çdo person që do kërkojë ndihmë do t'i jap dritaren për ta futur dhe për të diskutuar. Dua më njëherë ta nis me komentet që po më dërgoni, se po e shikoj që po më dërgoni shumë komente dhe po më pyesni për personazhet që kam trajtuar edhe në studion e emisionit pa gjurmë dhe do ta nis direkt me komentin e parë. E shikoj që vi shumë pyetje për Blona Matën. Unë shumë shpejt mund të hyj live me nënën e Blona Matës, ju a kam premtuar që shumë shpejt mund të jem dhe do flasim, ju do bëni pyetje dhe nëna do të përgjigjet, do të kuptojmë gjendjen e tyre. Dhe gjendja, edhe pse nëna e Blona, zonja Bukuria është goxha, një grua e fortë që s'ka reshtur asnjëherë për të kërkuar të bien, por sido që të jetë, gjendja e saj psikologjike nuk është fort e mirë. Vitet kalojnë, informacionet që dalin, që verifikohen, që nuk zbulohet asgjë në fshat që flitet lart e poshtë për Bleonën, çfarë nuk thuhet. Imagjino se si mund të jetë një nën. Odeta duhet të jesh dhe të shtunën dhe të dielën. Ishte një pyetje në program se na mungon. Gjesi, është e pamundur, sepse edhe unë kam nevojë të pushoj 5 ditë në javë që është pa gjurmi. Okej, nuk mund të jemi mjaftueshëm për rastet që vijnë, por për mua shumë e lodhshme, kështu që ma beso këtë gjë. Nga ana të premte, 5 ditë dhe për mua janë shumë ditë programacioni, jo që të jetë dhe të shtunë dhe të dielën në emisioni pa gjurmë që do jetë e pamundur nga ana ime. Hallat e veta e kanë, nuk dihet e vërteta çfarë ka ndodhur me Bleonën. Gjithsesi, nëna e vet dyshon realisht që është që janë një prej gocave, ajo Qamilen akuzon aty që mund të ketë gisht në zhdukje, por unë e kam thënë shpesher dhe në program që policia në atë vit, çfarë nuk ka bërë për 5 vajzat për të zbuluar, dhe unë mendoj që një sekret 5 veta nuk e mbajnë dot, do dilte, duke ditu që ka qenë dhe halla në mes. Lexo SMS-t, po i lexoj, por janë kaq shumë SMS sa unë nuk arrit dot i lexoj të gjitha, kështu që çfarë do kap do bëj të pamundurën që do t'i lexoj. Është historia më e vështirë nga një është të humbur e Bleonës. Është historia që është bërë dhe më shumë mediatike, realisht e Bleonës. A u gjetë babaja të djalit prej Gjermanisë. Një djal nga Gjermania që kërkon dhe babajin e ti, këtu në Shqipëri, është gjetur, që së është rasti që mendoj unë. Dhe ishte jo nga Shqipëria, por ishte nga Kosova. Një shqiptar nga Kosova që kishte emigruar shumë herët në Gjermani, ai ishte dashuruar me një gjermane, kishte sjellë në jetë një fëmijë, por kishte ikur normalisht, e kishte braktisur, ishte kthyer në Kosovë, ishte martuar, kishte krijuar familje. Djali në moshë madhore bëri një kërkesë në studion e emisionit pa gjurmë, ne u lidhëm me të. Ka qenë një emision shumë emocione, sepse për ironi të fatit edhe baba i ti jetonte në Gjermani, por ai si kishte treguar asgjë familjes në Kosovë që kishte një fëmijë që i kishte sjellë përpara shumë vitesh, edhe ai ka qenë i ri kur ka qenë atëherë në Gjermani. Por e rëndësishme është që babë e biri janë takuar të dy dhe kanë lidhur tani kontakte dhe më vjen mirë që ai djalë që ka babain nga Kosova dhe nënën gjermane, më në fund ka takuar dhe vëllezrit dhe motrat me sa diu në Kosovë. Ka shkuar dikush, ka ardhur një mesazh këtu që kam nevojë dua të lidhem me ty. Unë të gjithë rastet që do vinë këtu, nëse do më bëjnë ftesë, unë patjetër që do t'i fus, prandaj kam vendosur që të hyj live në TikTok, që të diskutoj me ju, sigurisht për të dhënë edhe ndihmën atë aq sa unë mundem. Atëherë po më shkruaj një numër italian që është live këtu në këto momente, që do të hyj live me mua, të lutem më shkruaj për çfarë problemi, ndërkohë që më ka ardhur edhe një tjetër, unë do ta fus sepse që nga një zonjë që më ka çuar një mesazh që do të futet live në këto momente, ka nevojë për ndihmë. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Unë quhem Lulzime Rapaj. Çfarë problemi keni? Kemi problemi se na ka ndodhur një fatkeqësi në familje. Më ka vdekur kunati. Dje kemi marrë vesh lajmin. Atëherë që ta kuptojmë qartë, si quhet kunati juaj? Besnik Abdullaj. Besnik Abdullaj, ka ndruar jetë. Po. Dhe konkretisht, çfarë kërkoni, domethënë
Kërkojmë ndihmë që trupi të vinë në Shqipëri, tonte në Angli, në Londër. Po? Dhe kërkojmë ndihmë se aq ekonomi kemi dhe kërkojmë ndihmë që të na ndihmojnë me sa të kenë mundësi shqiptarët, të gjithë shqiptarët anë mban botës të na ndihmojnë që trupi të vinë në shtëpinë e tij, në vendin e tij. Besnik Abdullaj, sa vjeç i ndjeni? 57. 57 vjeç. Ai ka jetuar në Angli prej vitesh? Po, po, ka shumë vjet atje. Por, në Londër. Çfarë i ka ndodhur? Pse ka ndruar jetë? Çfarë i ka ndodhur? Nuk e dim përse, po dim që ishte i sëmur. Po kush ua dha lajmin juve? Lajmin ai dha policia e Vlorës. A ju ka kontaktuar policia e Vlorës? Dhe çfarë ju tha policia e Vlorës? Policia e Vlorës na tha që Besnik Abdullaj ka ndruar jetë. O sa vite ka jetuar Besniku në Londër? Ka 25 vjetë. 25 vite? Po. Po ju keni patur kontakte me të rregullta me Kunatin? Po, kemi 4 muaj që nuk kemi kontakte, që në tetor, që në fillim të tetorit nuk kemi pasur më kontakte. Pra, ju i keni humbur kontaktet me të që tetorin e vitit kaluar? Po. Keni mësuar më shumë detaje nga policia, kur ka ndruar jetë, sa kohë po bën? Po, na than që në tetor. Nuk e dim shkakun, po dim që ishte shumë i sëmur. Vuante nga diabeti. Nga diabeti. Nuk e di nëse kemi në këto momente shqiptarë që jetojnë në Angli për të na ndihmuar realisht, për një shqiptar me emrin Besnik Abdullaj. Po. Abdullaj, 57 vjeç, që fatkeqësisht ka ndruar jetë në çfarë vendi? Në Londër. Bëhet fjalë për në Londër. Ndërkohë, në Londër, po. Nëse ke një adresë ku ka jetuar, çfarë zone të Londrës? Apo nuk keni informacion? Adresë nuk kemi. Po me kë ka jetuar Besniku? Sa i pas ka i ndjeri? Besniku ka jetuar vetëm. A, nuk ka pasur familje, nuk ka... Jo, vetëm. Po në përmjet shokve, miqve të ti, keni mundur dot që të lidheni për të mësuar më shumë detaje? Nuk kemi marrë vesh nga njeri. E menim në telefon, se flistim çdo natë kur ishte i gjallë, që kur ka humbur kontaktin, nuk e menim çdo natë prapë. Edhe par dje e ka marrë, nuk e ngritë njeri telefonin. Telefoni ti rezultoi fikur? Po. Bëhet fjalë për shumë e madhe, nuk e kam idenë, çfarë shumë e duhet për të po. Sjellë një trup 25.000 pound. Se po më shkruajnë këtu në këto momente, thuaj të hapi një numër llogarie. Keni ndonjë numër llogarie? Po. Do më dërgoj një foto të Besnikut në këto momente që edhe unë ta publikoj. Më erdhi fotoja për ta treguar edhe për qenë transparente edhe me të gjithë shikuesit. Ky është Besniku i ndjeri. Po. Që bëhet fjalë për këtë shqiptar të dashur miq, Besnik Abdullaj, 57 vjeç, i cili ka ndruar jetë në tetor të vitit të kaluar në Londër dhe zonja që është me mua në lidhje jeni Kunata. Po. Ka familjar të tjerë, dua të pyes? Po, ka familjar të tjerë. Po, ka nënën e tij, nëna është e paralizuar, nuk ka mundësi. Ne nuk kemi mundësi që ta ndihmojmë. Të lidhen me xhamin e shqiptarëve në Londër që të ndihmojnë. Atëre, me që kemi shqiptarë në këto momente që jeni në këtë live-in tim, edhe unë nuk kam informacion çfarë procedura duhen për të sjellë një trup nga një vend i huaj dhe në këtë rast nga Londra, pikërisht për ta sjellë në Vlorë, kështu që na ndihmoni me informacione dhe ndoshta të gjithë shqiptarët që janë në Londër mund të na ndihmojnë që ajo shumë para është sa duhet. Realisht nuk e dim sa duhet nga Londra për ta sjellë në Vlorë, që të ndihmojmë këtë familje për ta sjellë të 57 vjeçar, sepse trupi i tij ka ngelur në Londër dhe familja nuk e tresh dot. Po. Jo 25, shkruan dikush. Okej, ne nuk e dim shumën. Realisht ju e dini shumën reale? I dini procedurat? Jo, ne nuk e dim shumën reale me ashtu me amendje, nuk e dim. Dhe ne ashtu na kanë thënë, ashtu themi, nuk dim gjë. Policia ju ka sqaruar në një detaj? Po, ata të policisë na i kanë thënë këtë, po dhe ata nuk e dinin të sakt.
E kuptoj, du të lidhur dhe me ministrin e jashme tonën, okej, këto informacione do t'i marim të sakta, besoj familjarët, por e rëndësishme është që të ndihmojmë këtë familje, me që kërkojnë që të kthejë trupin e besnik Abdullajt, këti 57 vjeçar që ka humbur jetën, por nuk dihet arsyeja nga se ka humbur jetën, por familjarët dyshojnë për sëmundje, se ka vuajtur, më the, nga se ka vuajtur? Nga diabeti. Po në telefonatën e fundit, çfarë ju ka thënë? Ju kujtohet në tetorin e vitit Miriam të tha, nuk kaluar? na tha gjë, folëm, bërëm, Miriam tha, nuk tha gjë. Jo, tregoj që kishte shqetësime. Po, na tregon të gjithmonë që vente në spitali, që bënte vizita të gjitha, na tregon të, po. Se ju thjesht dyshoni që për shkak se ka pasur diabet mund të këndruar jetë nga kjo sëmundje, por e vërteta se çfarë i ka ndodhur, Nuk e ju dim nuk e të dini. vërtetën. Jo, nuk dim gjë. Çdo njeri që do ketë një hall, një problem të tillë, do ketë një denoncim, patjetër që në këtë dritare do flasi me mua. Dhe të gjitha njerëz që na ndjekin, që janë live, që mund të ndihmojnë, mund ta bëjnë këtë gjë. Familja ka dërguar disa herë dhe ju lutem dërgojeni disa herë atë numër llogarie sepse njerëzit po e kërkojnë. Besoj që ju që jeni në live, dikush prej jush që më shkruan dhe në numër që kërkon të futet në këtë dritare, vetëm më shkruani në te numri i pagjurmi 069995569, për çfarë doni të hyni, çfarë problemi keni dhe patjetër që unë do t'ju fus te kjo dritare. E dashur Lulzime, Vëdra. mua m'vjen shumë keq dhe dua t'ju jap ngushëllime. Unë e pranova të hapja dritaren me gjithë Faleminderit. ky live sepse më shkruajtën mesazhet, më dërguat familjarit tuaj dhe prandaj u pranova që të futeshit. Unë uroj që gjithë shqiptarët që jetojnë në Londër, por kudo edhe jashtë Shqipërisë, të mundohen që të dërgojnë qoftë të gjithë nga pak lek mund të bëhet ajo shumë, që ende nuk e dim saktë se sa duhet shuma për cilë trup, një trup të pajet nga Londra, uroj të bëhet ajo shumë dhe të vi sa më shpejt. Përpjekje për ta gjetur nëpërmjet njerëzve që ka jetuar aty, nuk keni mundur dot sepse fatkesisht ai ka humbur kontaktet me ju që ditën që ka ndruar jetë i bie, që prej tetorit. Dhe si Po. duket policia në Londër ka njoftuar se ai ka qenë me letra në Angli, i pajisur me Po, letra të po, rregullta. po. Në shtetas angles. A, ta marrë dhe në shtetësim. Kështu Po. që policia aty ka, nuk ka gjetur ndonjë familjar dhe më njëherë besoj ka njoftuar policinë e Vlorës. Nga është Po. vendlindja dhe kjo e fundit ju ka njoftuar ju për këtë lajm. Se jam e sigurt që njerëzit që po na shkruajnë në këto momente, disa e kërkojnë numër llogarisë për të na ndihmuar. Nëse më bëj një pyetje, ka jetuar kaq shumë vite atje dhe mund të ketë një numër llogarie, mund të ketë para, do të interesohet familja, Nuk e çfarë ka dim të... që ka, po jo, nuk dim gjë. Çfarë ka treguar për jetën e tij? Bënte një jetë të rregullt? Një jetë rregullt, ishte njëri shumë i rregullt, nuk punonte pak se ishte i sëmurë, këto. Nuk ishim asë një gjë kështu, s'kishte gjë të keqe, ishte njëri shumë i rregullt. Por unë besoj që shumë shqiptare kanë njohur atje, ai ka gjithë ato vite ka jetuar në... Patjetër që e kanë njohur, patjetër po. Ata që po na ndjekin në këto momente të ky live-i të na ndihmojnë Lulzime dhe Po. ndoshta ndonjë shqiptar që e ka njohur Besnik Avdullajin, një 57 vjeçar nga Vlora që ka ndruar jetë tetorin, ndryshohet tetorin e vitit kaluar në Londër dhe familja ka nevojë që të cilë trupi në Shqipëri. Ku Na ndodhet than që tetori? është në frigorifer, nuk na than që është varrosur. Është ende trupin frigorifer. Po. Që do të thotë, ndoshta ai tetor mund të shtruar në spital në gjendje të rëndë, po s'ka ndruar jetë që në tetor, nuk dihet se kur ka ndruar jetë, përderisa akoma trupi është frigorifer. Po ma merë mendja që kur nuk kemi më kontaktuar me të, që atëre ka vdekur se. Ne kemi marë po thuaj se çdo natë në telefon, nuk na dilte Po një në jo, nuk telefon. besoj që ka vdekur në tetor, se nëse ai do kishte vdekur në tetor, policia nuk do njofton dhe kaq vonë. Flasim për Londrën. Atje policia do njofton dhe në moment policinë e Vlorës, që do të thotë, përderisa ju di e keni marrë vesh lajmin, mund të ketë ndodhur tani afër, që ai ka ndruar jetë, ai s'ka patur familjar të tjerë në Londër, është lidhur direkt policia më pas, spitali, stafi mjekësor është lidhur me policinë e zonës ku ka qenë i shtruar ai, ku ka qenë në spitali. Kanë njoftuar policinë, policia është lidhur direkt me policinë e Vlorës që t'i jepësh lajmin i familjes. Kështu ta siguroj unë këtë gjë që nuk mund të ketë ndruar jetën tetore, ta kanë mbajtur ata në frigorifer nga tetori deri më sot, sepse ai ka qenë i identifikuar, nuk ka qenë i pa identifikuar. Pra, ka Policia qenë në neve letra. kështu na tha, po në qofë se a i ka qenë i gjallë, duhet që të telefononte, si do që të ishte puna.
E kuptoj, por... Me që ku kemi umbur kontakte, telefoni nuk është hapur më dhe asë adresa e Facebookut, asë një loj adrese i ka hequr që gjitha nga telefoni jonë. Unë nuk e di që ka ndodhur, por thjesht dyshoj që ai mund të ketë qenë një gjendje të rënd në spital që s'ka mundur do të përdori telefon dhe të flasi me ju. Mendoj unë, dyshoj unë. Kjo do jetë. Ne si na tha policia e Vlorës, kështu të themi, ne nuk dim gjë. Ju falenderoj të gjithë dhe ju që po shkruani dhe po mbështesni këtë familje. Edhe unë do të ndihmoj, sinqerisht, dhe unë do të ndihmoj. Edhe në përmjet emisionit pa gjurëm do të ndimoj, do lidhem dhe me policinë e Vlorës për të mësuar më shumë detaje, sepse vërtet policia e Vlorës ju ka dhënë lajmi që ka ndruar jetë, por ju s'dini, ju edhe sikur t'i keni parat, ju s'dini ku të shkoni, nuk keni një adres, në qëfarë morë ju ndodhet, ku është trupi, në... Po. Okej, njerëzi shkruaj mund ke qenë në koma, mund ke qenë në gjëndje, nuk i dihet realisht çfarë i ka ndodhur. Për herë të fundit kur ka qenë në Shqipëri? Kishte një vit që s'kishte ardhur në Shqipëri. Një vit. Që në... Kur ka ardhur për herë të fundit, ka qenë mirë? Do të thënë me jo, shëndet mirë ka qenë, i sëmur ishte. Kur themi i sëmur, ka qenë shumë i sëmur, do të thënë që pritej që edhe mund të ndronte jeta apo ka qenë i sëmur me diabet që merrte mjekimet edhe ka qenë i sëmur ishte, shumë i sëmur ishte. Po jo për deri në vdekje se nuk e... Nuk e dinte ai se kur do vdiste, po ka qenë, i sëmur ishte shumë. Po më shkruajnë shumë opsione me këtë lidhemi në Londër, me këtë flasim që të na ndihmojnë. Mirë, do t'jap dhe një herë të dhënat që gjithë shqiptarët nga Londra që janë në këtë moment live që mund ta kenë njohur besnikun, mund të na ndihmojnë për të gjetur morgun ku ndodhet, të gjitha për të na ndihmuar, besoj që gjithë shqiptarët e bëjnë këtë gjë. Kështu që këtë mesazh e kam vetëm për ju që jeni në këtë live dhe jetoni në Londër. Kemi nevojë pikërisht për gjetjen e spitalit morgut më saktë ku ndodhet trupi pa jetë i 57 vjeçarit besnika Abdullaj, që në këtë lidhje është me mua Lul Zimja Kunata, e cila tregoi që ka humbur kontaktet me të qytetorin e vitit kaluar, por ditën e djeshme e ka njoftuar policia e Vlorës që ka marrë njoftimin nga policia në Londër që ai ka ndruar jetë dhe trupi i tij ndodhet në frigorifer dhe familja Dvita Treshi. Kjo familje nuk ka para për të treshur trupin dhe kërkon ndihmën tuaj dashumish, kështu që kam nevojë për ju shqiptarët në Angli për të na verifikuar informacionin dhe për të na dhënë më shumë detaje. Lulzime, urdhëro. Unë uroj që të blidhet ajo shumë dhe ta merrni trupin e tij dhe ta sillni këtu. Shumë faleminderit. Rofshi, atë duam, vetëm të na kthehet trupi në Shqipëri. Sa të munden, sikur edhe nga pak, sa të munden, sa të kenë dëshirë, të gjithëve u bëj thirrje që të na ndihmojnë. Mirë, atëherë do vëdim mirë bashkë në kontakt. Faleminderit. Faleminderit edhe natën e mirë. Natën e mirë, shumë faleminderit. Natën e mirë, ndoshta do jemi bashkë edhe në live-e të tjera kur t'i sqarojmë detajet. Okej, okay, parë që po më dërgonit komente, mos është në burg, mos gënjen zonja, është histori e vërtetuar që policia, nëse policia e ka marrë që ka vdekur, ai ka vdekur. Nuk ka shanse që është në burg. Prandaj unë bëra thirrje. Por si është e mundur, mos din ku jeton saktësisht. Ajo vetëm fjalë. Por ja ndodh që nuk e din. Tani mua më ka ndodhur dhe në studion e emisionit pa gjurmë që një nën vjen kërkon të birin, e ka pasur në Francë dhe nuk ka ditur kur qytetin ku ka jetuar djali. Ka folur 3 vite, ka patur kontakte të rregullta dhe si ka ditur asnjëherë qytetin dhe më pas kanë humbur kontaktet. Ndodhin këto gjëra. Kështu unë i besoj sepse i kam histori reale që i trajtoj çdo ditë në pa gjurmë. Dikush po na shkruan, hasi në Londër, ka qenë me dokumenta si i Kosovës dhe ka pasjetuar jep dhe zonën. Të lutem asje, e ke njohur, na shkruaj pak të lutem, se familja nuk ishte informacion, familja ka marrë vetëm vesh lajmin e hidhur dhe nuk ka informacione se ku ka jetuar. Se na shkruaj tani në këtë moment e një shqiptar që nga logoja, flamuri që bante, mi e përshtypi që jeton në Londër, që mund ta njohi viktimën dhe mund të na ndihmoj. Është e rëndësishme, kështu që o deta lexoj komentet, po mundohem t'i lexoj të gjitha komentet, po e pa mundu që unë t'i
ti kap të gjitha komentet, shu që mi mbrëma shkuan dikush tjetër nga Londra, të lutem, i di të gjitha zonat, vetëm na shkruani kush ka informacion që ku ka jetuar, si ka jetuar, çfarë i ka ndodhur. Mirë, unë uroj, unë do ta vazhdoj këtë histori, sepse sinqerisht është histori e dhimbshme. Të të ndrojet një njëri i familjes dhe mos kesh para ta treqësh trupin, ta sillesh në vendlindje, që të kesh një varr, është e dhimbshme kjo gjë. Do ta mundohem që ta ndihmoj atë familje edhe në ditët në vijim, kështu që uroj që ta mbledhin atë shumë, sa më shpejt dhe ta kthejnë trupin e Besnik Avdullajt. Dua t'ju them në këtë moment, kush ka një histori për denoncuar, të më çojë një mesazh. Mirë, ka qenë Shën Valentini, uroj ta keni kaluar të gjithë bukur dhe nuk e di kush për ju e pa emisionin në 14 shkurt, emisionin pa gjurm. Organizuam një emision krejt ndryshe. S'kishte ndodhur asnjëherë në studion e emisionit pa gjurm dhe kur lexova komentet në YouTube, më bë qefi që kishte reagime. Reagime shumë të mira, njerëz që shkruani që shuqyr që pam një çift të dashuruar, një çift të lumtur, një çift që veshi nusja, veshi vellon në studion e emisionit pa gjurm, burri e propozoi, ishte një çift që kishin një histori të dhimbshme. Realisht, bashorti i nusës tonë që u bën në pa gjurm, kishte pasur shumë probleme shëndetësore, kishte vuajtur realisht, edhe pse ishte kuruar në Itali, bashorti e kishte qëndruar afër, dhe ai erdhi i pari që bëri kërkesë në studion e emisionit pa gjurm dhe mua më duk pak e çuditshme sepse ne nuk bëjmë raste të tilla. Kërkoi që ta bënte të lumtur bashkëshorten, sepse ai mendonte që ajo ishte përkushtuar atij për vite të tëra sëmundjes së tij dhe ai nuk e kishte bërë asnjëherë të lumtur dhe mbi të gjitha kur ishin martuar, nuk e kishte veshur dot nuse për shkak edhe të ekonomisë nuk ishin bërë dasëm dhe ato çift të bëm të lumtur, të darkonin bashk, të keni kujtim të bukur. Po Destan Bushi çfarë u bë? Oh, Destan Bushi, po më shkuan Dibrani sepse nga ajo zonë. Destan Bushi është gjetur. Domethënë nëse je familjar ti këtë gjë e di shumë mirë. Destan Bushi është gjetur shëndoshë mirë në Greqi. Nuk është më i humbur Destan Bushi. Kemi bërë shumë kërkime, u dyshua që mund të kishte ndodhur diçka e keqe, por ishte larguar në mënyrë të vullnetshme. Kishte lënë dhe nusen në shtëpi me një fëmijë të vogël, fatkesisht u shkatrua familja, nusja iku nuk e priti, mori dhe fëmijën, ndërsa Destan Bushi kishte emigruar drejt Greqisë dhe nuk i tregoi asnjëherë arsyet pse kishte bërë këtë veprim dhe pse nuk kishte telefonuar të paktën familje që jam mirë apo do t'i jap fund martesës. Nuk u mor vesh kjo gjë dhe ne nuk ndrym shumë, nuk hym në këtë çështje sepse janë dhe familjare dhe nuk na intereson kjo gjë. Kështu që ai u gjetë dhe nuk e di, mund të ketë ardhur dhe në Shqipëri, pa dyshim, mund të ketë takuar familjen, nuk kam informacion, por di që është gjetur. Juliana Hoxha, pra të vajzën në Greqi, nuk di e tash Juliana, kështu që nuk duhet t'jap shpresa të kota, vetëm një analiza DNA mund ta verifikoj, por gjithsesi, nga gjithë dhënat që unë kam marrë për vajzën që jeton në Greqi, shumë gjëra nuk përkojnë. Por më që më kujtua se po më pyesni për Bleonën, po më pyesni edhe për Juliana Hoxhën, për fëmijë që janë rrëmbyer. Juliana është rrëmbyer në vitet e para të demokracisë, kurse Bleona më vonë. Më ka ardhur një rast për para pak ditve që do ta punojmë, është një rast që unë jam shokuar. Na ka shkruar një emigrante në Itali, e cila ka njohur rastësisht në veri të Italisë një 42 vjeç. Është datë lindja 82-shi, mos gaboj, më sa mbaj mend. Dhe në 92-shin e kanë rrëmbyer dhe e kanë çuar në Itali. Vajza ka përfunduar në institucion, më pas është bishtuar nga një familje italiane, normalisht nga traumat që ka nga fëmiria, ajo nuk mban mend asgjë se si i quhet babai, por kujton vetëm Tiranën, që do të thotë që mund të ketë qenë nga Tirana. Ajo mban një emër tjetër tani që i kanë vendosur prindrit e saj birsus, ndërkohë që ndoshta mund të ketë lidhje me historinë e Juliana Hoxhës, po e them për herë të parë në këtë live, por nuk jemi të sigurt. Bëhet fjalë për një fëmijë që është rrëmbyer në vitet e para të demokracisë, ajo nuk e mban mend fare. Thotë që kam qenë diku tek mosha 7 vjeç, 8 vjeç dhe nuk e di fare si kam ardhur në Itali, por prindit birsus ata i kanë treguar. Do të thonë historinë që ne të kemi birsuar në institucion dhe kemi mësuar aty që ke qenë një fëmijë që ka ardhur nga Shqipëria. Mos është Juliana më jo deta kjo vajzë.
Unë gjë e parë sa më erdhi si rast direkt mendja te Juliana Hoxha më shkoi, por është herët, shumë herët të themi që është Juliana apo është, nuk i dihet. Nuk i dihet. Në ato vite mund të ketë shumë fëmijë pa parëgjikuar edhe komunitetet, ë, nga komunitetet rome ka shumë fëmijë në ato vite të humbur, familjarë që edhe si kërkojnë sot e kësaj dite, familjarë që edhe i kanë shitur vetë për pak para në Greqinë, Itali, kështu që duhet verifikuar mirë. Unë ju falenderoj që më ndoqët deri në fund, mos haroni të hyni në faqet e mia zyrtare, siç është Instagrami Odeta Dume Mandro, edhe TikToku me të njëjtën adresë Odeta Dume Mandro, por edhe fanpage-i në Facebook me emrin Odeta Dume pa gjurmë, ku më të dërgoni edhe mesazhe. Mos harroni të abononi në kanalin tim Odeta Dume Mandro pikërisht këtu te kjo fotoja, por lini poshtë edhe komentet tuaja. Ju falenderoj që më ndoqët dhe takojmë bashkë në live-in tjetër.